Shiko, ky është që është ndërtu për 75 vite dhe gjithë infrastruktura është ndërtuar në atë lloj mënyre që deri diku të justifikojë mënyrën se si funksionon moti, kupton? Kjo është diçka që ka lindur edhe për shkak të ngrohjes globale, edhe ndoshta për shkak të cloud seeding, që quhet fenomeni, por nuk ka qenë as pak të parashikueshme. Është për shembull Britania është e parashikon këtë gjë për vendin, për shiun që mund të gati, ndërsa Dubai dihet për vendin me diell, dihet për vendin që mundson ka rreth 6 muaj, 7 muaj turizëm, edhe nuk i shkon dërkuj ndërmënd që të parashikoj të qka të tjilë. Por, mënyra se si shteti ka marrë masat brënda ditës, ka qenë vërtet shumë e fesë, shumë e çuditshme dhe vërtet për të marrë si shëmbull. Sepse aeroporti për një ditë, dy ditë është bllokuar, por fluturimet, disa fluturime specifike vazhdojnë dhe funksionojnë. Alo, a ka të dëmtuar, e këtu e kanë fjallën në njerëz, ka viktima, ka të plagosur, çfarë raportohet? Në lajmet nuk ka as pak as një lloj incidenti. Ndryshe në Oman, kishin 19 viktima, kur 9 prej tyre ishin fëmijë, që ishte të mërshme. Në Dubai nuk ka asnjë raportim të asnjë lloj incidenti të tillë. Çdo kush ka qenë i evakuar, çdo kush i është dhënë ndihma e parë në momentin që ka pas nevojë dhe çdo gjë është digjitale këtu. Gjithë personat e kanë shumë easy accessin për të kërkuar ndihmë, kupton? Dhe lëviz shumë shpejt gjëja, lëviz vërtet shpejt. Nuk ka asnjë lloj raporti. Sot një ditë më pas sipas gjithë situata, ka rënë niveli i shiut, situata është kthyer nën kontroll, në normalitet, mund ta themi këtë? Si dita me natë, më thënë, përveç se disa zonave që janë akoma të përmbytur, sepse Dubai është shumë i madh si vend, modi është i thjellët, është rreth 32 gradë, njerëzit po dalin në pishinë, po bëjnë plazh, po dalin për ecje. Zej sikur nuk ka ndodhur fare gjithë situata katastrofike e këtyre dy ditëve. Janë akoma disa zona siç treguan tani te pamjet që janë akoma të mbytura. Qartë. Alo, u fol gjithashtu në disa media, sigurisht ndoshta kanë qenë edhe abuzive, se ka qenë re artificiale ajo që e ka shkaktuar diçka të tillë. Ma konfirmon? Nuk ka qenë re artificiale as pak, sepse re artificiale ka qenë brenda shtetit vet.